Ç'kemi, shqipe? Për mos humbur asnjë postim, like dhe subscribe kanalit. Faleminderit. Goca, vëlla, po e di sa më donë, vëlla. Vetëm thot, vetëm duhet të eci me ty, t'jap 100-200 ditë. Qa thure? Por zonë. Imagjino me e qitja të t'jep ka 5000 ditë. Jo, jo me taku, vëlla, vetëm me dalë në kamerë, unë duke ecur, ajo duke ecur. E më thot, a ktheu majtas, ktheu djathtas. E më jep 200 euro ditë për ditë. Qa thua, a ka nej motor ajo, vëlla? Por zot, një herë shejk më nisi, një herë më nisi një 3 orë larg vetëm duke ecur në këmbë, më dha 2000 euro. Qa thure? Pa hec se pa hec unë me atë ja 10 orë, më burr. Prezantoj unë. Më rëm shpije, prezanto të hec ja 10 orë, të bota, t'ja morë. Sa da ajo për 3 orë? 3 2000 euro, vëlla, vetëm të ecja në kamerë, ajo donte të rrinte në kamerë. 9 orë heci unë 6000 euro. Pa në lu fare. Po ma gjej mua të më dha, e, po ne, o vetë do hece, vetëm për të hec, pa e prek, ha? Hë? Jo, ore, ajo rrin në një dhomë. Rri në dhomë ajo. E më merr në WhatsApp, e thot vetëm hec, duhet shikoj duke ecur. E unë heci. Ndonjëherë thot ajo bëja "No way, man." I tham unë: "No way, man." E, o Guç, për kokë të familjes do të tregoj histori, është e vërtet. Unë kur kam pas kap femra më përpara, më rofshi ku isha që pa ta bëtë shprehjen atëherë, prit prit se erdha, më vdek familja kur shkosha me femra, sa bosha, sa krysha marrëdhënie, më rof shtëpie, sa krysha marrëdhënie, më thoshte mua, tu kry marrëdhënie, më thoshte mua. Shik, shik. E ndalojmë këtë muhabet, vëlla, se unë kam një 16 vjet pa. Qa thure, që ka bo, që ka përzi ajo sperma me shurrën ty, që ka bo. Po kështu, i bjem kështu, Jo, nuk kem një 10 vjet. A, thuhet pas ka zonë ndrysh këty, o vlla. Qa Gucci, o legjenda është. Vlla, Pastaj ka sa në e pa ti tall bythën më, o TRT, o pa plok, ku je, o patriot? E pa ti tall bythën në burr. Pa ku rriti pa shu ti ke 20 femra, o shoku, 30 femra. Unë po tham jo ti prapë, ti bro, nuk flitet dot me ty. Prandaj s'kam, më mirë rri vetëm e flas me Jo, rri, rri, po mirë dhe fol tamam, po Tani tani u bën 2000 veta duke dëgjuar muhabet koti, vëlla. Po mirë, mirë, mos bë këtu muhabetet, po e. Hajde bëjmë ne lojë, burr. 8 veta ka i lule, çuna, 8 veta ka i lule, le se mërzitet Gucci, pas mos e mërzisin Gucci, no, burr, se është djali i mirë Gucci. Nuk mërzitem, unë do e fik live-in komplet. No way, man. Jo se do qaj, unë pastaj po e mbyll dhe live-in, o vlla. O Sa të veta o ken patriot, lidhja na ke Sa lënë pa veta burr. ken live? Sa veta ken live? 1300 sa u futa me ty, vlla, sa i famshëm je. Okej. Ti s'do i kishe kap kur 1300, tani nisëm 300 që të rri akoma live me ty. Çaj do me ose unë jo? Jo, i Tet thuaj lule, o direkt, puna. me Tet lule. fjalën tënde. I thuaj 300 veta kaloni nga Gucci. Okej, ikëm. Ikëm, hajde, safe. Jo, mos ik, o vlla, mos ik, o vlla, pritë po luajm, o vlla. Ku e 300 veta vetë vinë këtu se ikëm. Kaloni 300 veta ne, se po na bë presion ky. Edhe 5 Jo, ikëm, tani po thuaj që po të bulizoj. Ah. Po vlla, po rri pra tash, do luajm apo si mos u bë kalamo, o burr. Ti kalama, vlla. Ti po thua o po më bën presion. Unë po them vetëm thuaj të vinë. Po dili xhiro ma të tjerë, të japi 300 që ajo. Ka një javë që ka kaluar. Iku ka me dorja. Qa Gucci, over. A ke gjuat e plakët që thot, ka një javë që ka kaluar. Iku nga mendora. Njeri budalla. Kush të spurë? Plaka, plaka. O Gush, sa tatuazhe ke, vlla? Shumë. Po kështu alkool pi, vlla? Vetëm lang mollë. Ha, që e lëng molle. E, o çuna, o TRT, o pa blok, futja i avion rëp të motë, na ke lon pa buk rëp, na ke tha zort. Hi guys, can someone help me on ndonjë snipe? Kush ka mundësi të gjeni ndonjë snipe? Rëp shi, o TRT, o Ai sa flet ky, o vlla, flipping it, man. Ky qen ka më keq se deti, o vlla, kur zhytesh në plazh që të bllokojnë vesh. Oj, a kemi ndonjë gjuajt, na gjuaj ndonjë avion o ndonjë gjë? O sheik, Ha vlla. O çuna, futja në njërin e snipe. A do me bë ndonjë lek halali? Po na mëso pra si të bëjmë një lek, o vlla. Do me bë një ndeshje boks me mua? Kam një 2 vjet pas stërvitje. Po qa thua, vlla, se ti më rref mu në boks, o burr. Po mirë, unë s'ta rri qetë. Pa jo. A njerëz, a ka mundësi në një snipe, please?